Përshëndetje. Lexohet qartë apo jo? Faleminderit. Në ditët që vijnë mund vendosim një edhe më të madh. Dhe shumë shpejt do vendosim edhe në Bruxelles, në anglisht. Që të gjithë kuptojnë superperlën e rilindjes, se si një organizatë mafioze në kryet shtetit, që ka shëmbur çdo ndarje pushtetesh, legislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor, rrëmben në mënyrë antikushtetuese, antiligjore dhe mafioze përmes falsifikimeve dhe manipulimeve, antarë të gjykatës shtetuese, për të mos patur më në të ardhmen në Shqipëri gjykatë shtetuese, por policinë antikushtetuese të regjimit Lleshit. Tani, do të ftoj këshilltarin tim ligjor, zotin Bledar Dervishaj, për t'ju shpjeguar të gjithë juve, me qetësi dhe me drejtësi, hap pas hapi, si ka ndodhur puçi në bazë të provave të reja, që u detyruan të na i sjellin vetëm dje, mbas insistimit për të mos i sjell për ditë të tëra, vetëm pasi ne denoncuam këtu publikisht qendrën e botimeve të zyrtare, të gazetës zyrtare, që po shkelte kushtetutën duke mos informuar presidentin e Republikës për një akt jashtëzakonisht të rëndësishëm që do t'i dorëzohet edhe komisionit të Venecias, dhe cilin ata e kërkonin dhe se gjetën dot. Kështu që të mos mbaj një fjalim tjetër unë, se kam muaj tërë që mbaj vetëm fjalime, të referohemi fakteve, po ftoj zotin Dervishi dhe keni parasysh që zotin Dervishi është përfaqësuesi dhe ka qenë përfaqësuesi presidentit të Republikës në çdo mbledhje të Komitetit të Emërimeve në Drejtësi. Nga mbledhja parë e deri tek mbledhja më e fundit. Zotin Dervishi, është fjala juaj, pastaj kuptohet që s'mund t'ju lë pa bërë një pyetje. Nderuar gazetar, faleminderit që erdhët. Do bëj një përshkrim për të arritur tek ato prova të reja që sot do bëhen publike dhe që faktojnë në mënyrë finale ndërhyrjen e qeverisë dhe shtrembërimin e procesit të ri për të rritjes së gjykatës kushtetuese. Sidomos tek pjesa e botimit në pletoren zyrtare të një akti të Këshillit që duhet ta theksojmë, nuk botohet në pletoren zyrtare. Në datën 21 shtator 2019, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi mlidhet për të bërë vlerësimin, pikëzimin dhe listimin e të gjithë kandidatëve për anëtarë të gjykatës kushtetuese për të katër vakancat që ishin në dispozicion për plotësim. Këshilli merë disa vendime, ndërmjet të tyre merë dhe vendimin numër, ju e shikoni, 132, datë 21 shtator 2019, për vakancën që plotësohet nga presidenti, që i përket presidenti Republikës, duke rënkuar kandidatët si pas pikëve. Në pikën 2 të këti vendimi, Këshilli ka vendosur, si pas ligjit, duhet thënë. Ky vendim hynë në fuqi me një herë dhe botohet në faqen zyrtare të gjykatës së lartë, në pjesën e përcaktuar për Këshillin. Ky vendim botohet, hynë në fuqi me një herë dhe publikohet në faqen zyrtare të gjykatës së lartë në pjesën e përcaktuar për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Sepse në faqen e gjykatës së lartë, sipas ligjit, ka një seksion të dedikuar vetëm për Këshillin. Aty botohen aktet e vlerësimit, pikëzimit, listimit dhe çdo veprimtari e Këshillit. Kalojmë te faqja e dytë, prova e dytë, por ecim në rend kronologjik për të arritur tek finalja. Në datën 22 shtator, faqja e gjykatës së lartë, publikohen të katër vendimet e Këshillit e Emërimeve në Drejtësi për të katër vakancat, listimet e kandidatëve për secilin prej tyre. Në përfundim të diskutimit të çështjeve në lidhje me pikën e parë të renditjes, Këshilli vendosi miratimin e raportit të arsyetuar dhe listës
listës përfundimtare të kandidatëve për vakancën e shpallur nga Presidenti i Republikës. 2. Për vakancën e shpallur nga Kuvendi i Shqipërisë. 3. Për pikërisht ai vendim që cituam më parë, për vakancën e shpallur nga Presidenti i Republikës dhe 4. Për vakancën e shpallur nga Kuvendi i Shqipërisë. Këshilli, me të drejtë, edhe sa i takon numërtimit të secilit vendim, kanë ndjekur radhën që dikton kushtetuta dhe ligji për gjykatën kushtetuese. President, kuvend, gjykatë e lartë. Dhe që diktohet dhe qartësohet në ligji për gjykatën kushtetuese. President, kuvend, president e treta, kuvend. Pra, ato që ligji parashikonte, u zbatuan edhe me votimin e këtyre akteve në faqen e gjykatës së lartë. Kalem të prova tjetër. Ju e mbani mend që në datën 15 tetor, Presidenti i Republikës, pasi siguroi informacionin e nevojshëm nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, që kuvendit i kishte administruar listat, emëroi gjyqtarin e parë kushtetues, në mënyrë që listat e kuvendit të mos prekësh, duke treguar lojalitet kushtetues bashkëpunim. Në këtë emërim, Presidenti i kërkoi kuvendit të shprehej për emërimin e gjyqtarit të dytë, në mënyrë që të vazhdonte procesi për emërimin e gjyqtarit të tretë nga Presidenti e pasaj të katërt nga kuvendi. Duke parë që kuvendi duket se po e shtynte, ose kishte vendosur ta shtynte, afatin dhe ta shfrytëzonte në maksimum 30 ditën e tij, që sipas dvoranit do të ka përcente afatin e caktuar për Presidentin gjithmonë sipas kryetarit të Këshillit, Presidenti ndërmori një akt administrativ numër 35-35 fraksion 1 protokolli, datë 5/11/2019, dhe kujt ja drejton këtë vendim të tij? Kuvendit të Shqipërisë. Kuvendit të Shqipërisë, kryetarit Sotit Gramoz Ruçi. Zonjës Erinda Balanca, avokati poplit, Zotit Artjan Vorani, kryetari Këshillit e Emërimeve në Drejtësi. Çfarë kërkonte Presidenti i Republikës dhe çfarë vendimi kishte marrë me këtë akt? Kalojmë te faqja tjetër. Është e vërtet, ky komunikim ju përcoll të gjithë ambasadave këtu prezente në Republikën e Shqipërisë, SBA-s, BE-s dhe delegacionin evropian, komplet të gjithëve. Kalojmë te faqja tjetër. Në këtë shkresë, presidenti çka ka kërkuar? Ose ka evidentuar më qartë. Presidenti me këtë vendim paraprak synon respektimin e normës kushtetuese, të zbatimit të radhës në emërimin e anëtarit të gjykatës kushtetuese dhe rregullimin e një situate jo të zakonshme, të krijuar nga përmendaria administrative e dërgimit të listave të keq menduar nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ky vendim për pezullimin e vijimit të procesit administrativ të shfrytëzimit të listës dhe dokumentacionit të përcjellë nga KED-ja deri në realizimin e zgjedhjes nga kuvendi të anëtarit të dytë që përkonte me datën 13 nëntor, ka për qëllim ruajtjen e kushtetueshmërisë të emërimit zgjedhjes së anëtarëve të rinj të kësaj gjykate dhe evidenton qartë, po e theksoj këtë, e sepse e kemi theksuar edhe në shkresë, dhe evidenton qartë vullnetin e Presidentit të Republikës se në cilësinë e organit të mërtesës, Presidenti do të shprehet për të emëruar antarin e radhës të gjykatës kushtetuese nga lista e kandidatëve të përcjellë nga KED-ja. Pas një analize, në përfundim, kalojmë te faqja tjetër, Presidenti, mbështetur në normat kushtetuese, ligjit për gjykatën kushtetuese, kodin e procedurave administrative, ka vendosur para praktikisht të pezulloj procesin administrativ të shqyrtimit të listës dhe praktikës dokumentare për plotësimin e vendit vakant të tij në gjykatën kushtetuese, vakancë plot, deri në zgjedhjen e anëtarit të dytë të gjykatës kushtetuese nga kuvendi i Shqipërisë apo deri në përfundimin e afatit kushtetues brenda të cilit kuvendi i Shqipërisë do të shprehet për zgjedhjen e anëtarëve të tij për plotësimin e dy vakancave që i përkasin atij si organ emërtese dhe si pas llogaritjes ky afat përfundonte për kuvendin në 13 nëntor 2019. Vendimi i dytë i presidentit brenda të njëjtës akt. Ti kërkoi kujt? Këshillit të Emërimeve në Drejtësi vetëm plotësimin e praktikës dokumentare dhe dërgimin brenda 5 ditëve të kopjes së dokumentacionit të administruar dhe shqyrtuar për secilin nga 4 kandidatë. Vendimi i tretë. Të kërkoi bashkëpunimin e kuvendit të Shqipërisë që të vlerësoj mundësinë për të përfshirë për shqyrtim në seancë plenare, brenda një kohë sa më të shpejt, zgjedhjen e anëtarit të dytë të gjykatës kushtetuese, në mënyrë që Presidenti i Republikës të ushtrojë kompetencën e tij sipas radhës të diktuar nga Kushtetuta dhe Ligji nr.
85-77-2000. Në përfundim, Presidenti Republikës gjen rastin të shprehë edhe një herë bulletin e tij se ashtu siç ka vepruar deri më tani, do të vijojë të ofrojë mbështetjen dhe bashkëpunimin maksimal me secilin prej institucioneve në mënyrë që gjykata kushtetuese të jetë sa më shpejt funksionale dhe të gjitha vendet vakante në këtë gjykatë të plotësohen sa më shpejt dhe në përputhje të plot me parashikimet e kushtetutës dhe kërkesat e ligjit. Presidenti Republikës Ilir Meta. Kjo letër u administrua në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi në datën 6 dhe në datën 7 u mblodh Këshilli për ta shqyrtuar si letër. Në këtë mbledhje në datën 7 ku un kam qenë prezant, avokati i popullit ka qenë prezant, përfaqësuesi kryetari i kuvendit ka qenë prezant, Këshilli ka qenë prezant i gjithë. Këshilli dakordsoi se nuk mund të shpreheshin për vendimin e Presidentit të Republikës, sepse do të kapërcenin kompetencat e tyre dhe do të krijonin konflikt kushtetues. Për këtë arsye, Këshilli dakordsoi vetëm për sjelljen e dokumentacionit shtesë që Presidenti kishte kërkuar. Në atë datë, asnjë vendim tjetër nuk ka marrë Këshilli. As të shpalli ndonjë kandidat të zgjedhur, as të komentoi mbi vendimin e Presidentit të Republikës, asgjë tjetër. Kalojmë te fakti tjetër, çfarë ndodh një ditë më pas. Një ditë më pas, kryetari i kuvendit i drejton një letër 8 nëntor me numër protokolli 3973 datë 8/11/2019, ku i kërkon informacion kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe çfarë? Un po e lexoj. Në këto kushte, për të garantuar të drejtën e çdo kandidati në votim, Kuvendi i Shqipërisë brenda ditës së sotme kërkon të informohet nga kush? Nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, si organ kolegial, jo kryetar. Mbi ecurinë e drejtanishme të procesit të emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese nga Presidenti i Republikës, sipas kushtetutës dhe ligjit për organizimin e gjykatës kushtetuese. Kjo kërkesë është subjektive dhe tërësisht e pavend. Për arsye se, siç e pat në pak më parë, në datë 5 nëntor, Presidenti i Republikës mund ta rikthejmë prapë, kthej pak mbrapa. Pra, kryetari i kuvendit i kërkon Këshillit çka ka bërë Presidenti. Se është për ta thënë troç. Ndërkohë që Presidenti 2 ditë më parë i kërkon çfarë? Kuvendit 3 ditë më parë të kërkoj bashkëpunimin e kuvendit që të vlerësoj mundësinë për të përfshirë në përshirtim në seancë plenare brenda një kohe sa më të shpejtë zgjedhjen e anëtarit të dy të gjykatës kushtetuese në mënyrë që çfarë? Që Presidenti të ushtrojë kompetencën e tij sipas radhës që dikton kushtetuta dhe ligji për gjykatën kushtetuese. Pra, aq subjektive është ajo kërkesë dhe aq jo koherente, edhe më keq akoma. Kur Presidenti merr një vendim gjatë gjithë këtij procesi, ka bërë me dije të gjitha institucionet e përfshira, vendase dhe ndërkombëtare. Ndërkohë që kryetari i kuvendit zgjodhi që këtë ide, kërkesë për informacion, t'ia kërkonte vetëm një personi, kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi me këtë letër. Prandaj quhet e pavend. Megjithatë, por në datë 8 brenda ditës. Kalojmë te letra tjetër. Brenda ditës në datë 8, kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi kësaj here nuk vendosi qëllimisht ta mblidhte Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Edhe pse kryetari i kuvendit po i kërkonte Këshillit informacion dhe jo kryetarit, pra Këshillit si organi kolegial, kryetari Ardian Borani nuk e mblodhi Këshillin, siç veproi në rastin kur Presidenti i kërkoi kur vendosi pezullimin. Dhe i kthen një përgjigje me numër 716 fraksion 1 protokolli datë 8/11/2019, administruar në kuvend, po brenda të njëjtës ditë. Kalohet e faqja tjetër? Qa thot kryetari Këshillit të Emërimeve në Drejtësi në cilësi personale, pa vendimarit të Këshillit, pa mbledhur Këshillin? Unë po lexoj paragrafët e nënvizuar. Duke qenë se afati 30 ditor i parashikuar në këto dispozita përfundon datën 7/11/2019, ditën e sotme, dhe deri në çastin e dërgimit të këtij informacioni pranë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, nuk ka ardhur ndonjë njoftim nga institucioni i Presidentit të Republikës. Kjo është një gënjeshtër e madhe, po shumë e madhe, sepse ajo letra që u treguam pak më parë
i ka vajtë këshilit të emri me ndrejtësi, i ka vajtë kryetarit kuvëndit dhe avokatit popullit. Vazhdojmë. Për ushtrimin e së drejtës së presidentit për të emëruar një nga tre kandidatë e renditur në listën që ka miratuar këshilli me vendim numër 132. Gjithashtu, vazhdon keqinformimi dhe deformimi tërësisht i fakteve. Gjithashtu, edhe në faqen zyrtare të presidentit të Republikës, në ditën e sotme nuk rezulton të jetë bërë publike ushtrimi së drejtës nga presidenti i Republikës për emërimin e anëtarit të gjykatës kushtetuese në vendin vakant, vakancë plotë shpallur me dekret numër 10. Nëse i referohemi ligjit, vazhdon Forani të bëjë interpretim të gabuar të ligjit pa patur kompetencë për ta bërë një gjë të tillë. Nëse i referohemi ligjit në respekt të nenit 125 të kushtetutës, do të na lëj pa këtu. Neni 125 të kushtetutës nuk flet fare për vakancat që plotësohen dhe procedurat që ndjek presidenti i Republikës, sepse presidenti, qoftë afatet, qoftë gjithçka të detajuar e ka në ligjin për gjykatën kushtetuese. Dhe të pikës 4 në nenin 7 të ligjit për gjykatën kushtetuese, që kanë sankcionuar se nëse presidenti nuk zgjedh, këtu është gënjeshtra, nuk thot kushtetuta kështu. Dvorani që me mënyrë të qëllim, lidh nenin e kushtetutës me nenin e ligjit, se presidenti nuk zgjedh gjyqtarin brenda 30 ditëve nga paraqitja e listës nga Këshilli i Mirë Drejtësi, kandidati i renditur i pari në listë konsiderohet emëruar. Sipas vend dhe bën një përshkrim jo fort mirë të paragrafit, sipas vendimit 132 të Këshillit sot, kandidatja e renditur e para në listën përfundimtare, zonja Arta Vopsi, konsiderohet emëruar si gjyqtare në gjykatën kushtetuese. Me këtë shkresë, zoti Ardian Borani ka konfirmuar faktin se ka shpërdoruar detyrën dhe ka me ndërgjegje të plot në mënyrë të përsëritur. Për këto arsye, në datën 18, para 2 vitesh, depozituam kallëzimin shtesë për panë prokurorisë të pagë. Kalojmë tek prova tjetër. Çfarë ndodh pasi kuvendi administron një letër tërësisht të paqen, të pavërtet, të shtremëruar, nga kryetari i Këshillit të Emërimit të Drejtësi. Sekretari i përgjithshëm i kuvendit. Në datë 9 nëntor, ditë e shtun, pushimi, ka dalë në zyrë dhe ka bërë një shkresë drejtuar, këto janë faktet e reja që dalin sot. Ka bërë një shkresë që ja ka drejtuar ministres drejtësisë Etilda Jonaj dhe gjykatës kushtetuese. Do pyesni ju, a kishte detyrë? Jo. A kishte ndonjë kompetencë zonja Etilda Jonaj të merresh me këtë punë? Jo. Po gjithsesi, sekretari i përgjithshëm i kuvendit ka vlerësuar se do t'i duaj ministrisë drejtësisë. Kalojmë te faqja tjetër dhe çfarë kërkon. Pasi bën një përshkrim të fakteve, pra i thot që ne si kuvend morëm nga kryetari i KED-s këtë letrën, për sa më sipër thot, po ju dërgojmë për dieni kopja të praktikave të sipër cituara. Çfarë praktikash? Atë përgjigjen që i kishte dhënë Borani, kryetari të kuvendit, zoti Gramozruçi. Kaq. Por çfarë bën Ministria e Drejtësisë? Brenda të njëjtës ditë, datë 9, ditë pushimi, e merr aktin dhe ja përcjell për botim qendrës së botimeve zyrtare. Ditë e shtunë. Sekretari i përgjithshëm Gendjan Deva, me shkresë numër 75, ju ftoj ta mbani mend këtë numër se do t'i kthehemi në fund edhe një herë. 7575 datë 9/11/2019 me lënd mbi botimin në fletoren zyrtare të vendimit numër 132 datë 21/9/2019 të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Unë po letoj të gjithë përmbajtjen. Po ju përcjellim bashkëlidhur shkresën numër datë nëpërmjet të cilit sekretari i përgjithshëm i kuvendit ka përcjell shkresën e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi drejtuar kryetarit të kuvendit, me anë cilës është konsideruar e emëruar në gjykatën kushtetuese kandidati i renditur e para në listën përfundimtare. Për rjedhoj, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Drejtësisë, arrin deri këtu. Po ju përcjellim për votim vendimin numër 132 datë 21/9/2019 të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Unë jurist jam. Kam 20 vjet jurist. Po eksperiencë më të shëmtuar të një juristi unë nuk kam parë. Të dërgoj për botim Ministria e Drejtësisë një akt që nuk është i lejushëm të botohet në pletorën zyrtare, një akt që e ka prodhuar një organ tjetër, një akt, ç'të të them. Kalojmë tek brenda të njëjtës ditë, përderisa kuvendi kishte dalë në punë, Ministria e Drejtësisë kishte dalë në punë, del dhe pletorja zyrtare në punë.
qendra e publikimeve zyrtare. Brenda ditës, e shtun, 9 nëntor, boton çfarë boton? Një vendim të këshillit e emërimeve në drejtësi që e kish parë dritën e botimit në faqen e gjykatës lartë të internetit, që në datën 22 shtator, një vendim që nuk botohet në fletoren zyrtare, që botimi i tij është shkelje shumë e rëndë ligjit, jo se e thot vetëm ligji, por dhe vendimi vet këshilli i emërimeve në drejtësi kish vendosur ndryshe. Kalojmë faqen tjetër, të shikojmë çka ka botuar, çfarë është botuar. Vendimi 132 me cilën hapëm këtë konferencë. 132 datë 21 shtator 2019, për renditin e kandidatëve, këshilli vendosi miratimin e listës përfundimtare dhe lista shpojësaj. Ky vendim hyn fuqi më një herë dhe publikohet në faqen zyrtare të gjykatës së lartë në pjesën e përcaktuar për këshillin e emërimeve në drejtësi. Për çfarë donin të krijonin këta funksionar publik shumë të quash? Donin të shtemëronin të gjithë faktet dhe provat me qëllim që gjithë opinioni publik, po flasë vendas dhe sidomos ai ndërkombëtar që nuk thellohet në ligjet e brendshme të vendit tonë, se kandidati i renditur e para është konsideruar e zgjedhur nga këshilli, në turp i madh nuk ka, sepse këshilli në datën 7 nëntor 2019 nuk vendosi as të shpallte ndonjë kandidat, as të konsideronte të zgjedhur, as të konsideronte se mekanizmi i zhbllokues kishte funksionuar. Dhe e dini pse? Sepse vendimarrjen e Presidentit të Republikës nuk mund ta komentonte as Këshilli, as Kuvendi më pas. Por ky akt dhe ky botim do t'i shërbente Kuvendit 2 ditë më vonë, në datë 11, për ta konsideruar zonjën të renditur të para si e vetë zgjedhur. Po kush e zgjodhi? Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Drejtësisë, apo sekretari i përgjithshëm i Kuvendit, apo kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi? Asnjë nga këto organe nuk ka kompetencë ta bëjë këtë. Kalojmë te faqja tjetër. Do t'ju tregojmë pse botimi është i paligjshëm. Se vetëm kështu do ta kuptojmë dhe nuk do lodhemi ta përsërisim disa herë. Ky është neni 232 i ligjit të kujt? 115 për organet e qeverisës në sistemin e drejtësisë. Ligji miratuar në kuadër të reformës në drejtësi. Neni 232, publikimi i akteve. Pika 2, të gjitha aktet e kujt, e verifikimit, vlerësimit dhe të renditjes për secilin kandidat të miratuar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, bëhen publike në faqen zyrtare të internetit të gjykatës së lartë. Nuk publikohen vendimet e Këshillit për listimin e kandidatëve në fletore zyrtare, vetëm në faqen e internetit të gjykatës së lartë. Ky është legjislacioni bazë mbi cilën funksionon Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Kalojmë në faqen tjetër. Ku kemi ligjin për organizimin dhe funksionimin e qendrës së botimeve zyrtare. Në nenin 3.1 saktësohet se aktet botueshme janë të gjitha aktet botimi të cilave është detyrueshëm në bazë të kushtetutës dhe legjislacionit në fuqi. Po në këtë ligj, në nenin 6.2 saktësohet se fletoria zyrtare, në fletoren zyrtare botohen ligjet. Është ky një ligj? Jo. Dekretet e Presidentit të Republikës, që e di mirë se çfarë kam pasur ndonjëherë për mos botim. Aktet normative të Këshillit të Ministrave, si ligji KÇK-s. Akte normative të ministrave dhe të drejtuesve të institucioneve qendrore, normative po flas. Vendimet, rezolutat dhe deklaratat e Kuvendit të Shqipërisë, vendimet e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njerëzit për çështjet që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Vendimet e gjykatës kushtetuese, vendimet e kolegjeve të bashkuara të gjykatës së lartë për njësimin ose ndryshimin e praktikës gjyqësore, se edhe ato nuk botohen të gjitha, të cilat botohen në numrin më të parë të fletore zyrtare, të gjitha aktet e tjera, botimi i të cilave është detyrueshëm sipas legjislacionit në fuqi. Ju sqarova që legjislacioni në fuqi saksonte që botohen te gjykata e lartë dhe indeksi vjetor i fletore zyrtare. Tashi do të sqarojmë dhe se kush mund ta dërgojë sikur vendimi i Këshillit të ekzistonte dhe të ishte i botueshëm. Kush do duhej t'ia përcillte qendrës së botimeve zyrtare? E thot ligji, nuk e themi ne. Në po këtë ligj për organizimin dhe botimin e qendrës zyrtare, nenin 8.1 dhe 2, dërgimi i akteve për botim. Po lexojmë me vëmendje, ndjes se ndoshta u zgjat. Aktet e botueshme të parashikuar në nenin 6. To këtu. Dhe vetëm to këtu. Asnjë tjetër për këtyre. Jashtë këtyre.
publikohen në fletoren zyrtare vetëm atëherë kur versioni përfundimtar në original i aktit është nënshkruar nga organi që ka nxjerr atë dhe me kërkesën e tij të kujt? Të organit që ka nxjerr aktin. Pika 2. Teksti i akteve të botueshme në fletoren zyrtare i dërgohet qendrës së botimeve zyrtare në formatin e shkruar, në letër dhe në formatin elektronik nga institucionet shtetërore përkatëse që kanë miratuar aktin. Besoj e kuptuat sa e rëndër situata për Ministrinë e Drejtësisë dhe pozitën e saj në këtë proces. Pra qeveria, nëpërmes Ministrisë së Drejtësisë, ka dërguar për botim një akt që nuk e kishte prodhuar vetë. Ai ka shkelur ligjin me të dyja këmbët, edhe me duar, me këmbë të gjitha. Kalojmë në faqen tjetër. Si morëm ne dijeni, si institucion flas, për këto shkelje të ligjit. Ditën e, në datën 17 shkurt, me shkresë numër 714, ne ju drejtuam qendrës së botimeve zyrtare për të marrë një informacion. Dhe di pse, për shkak se për para antarëve të Komisionit të Venecias, zoti Ardian Vorani kishte deklaruar se nuk e kam dërguar unë për botim aktin. Kjo ishte udesh të vinde Venecia, që të shprehte kryetari Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, faktin që botim fletore zyrtare nuk e kam dërguar unë. Dhe çfarë i kërkuam? I kërkuam qendrës së botimeve zyrtare, mënyrën e administrimit të kërkesës për botim të vendimit nr. 132 të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, shoqëruar me praktikën e plotë. Dhe pas konferencës së djeshme të Presidentit të Republikës, më njëherë, kalojmë dhe faqja tjetër, qendra e botimeve zyrtare na është përgjigjur, duke komunikuar se vendimi 132 datë 21 shtatori Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, shoqëruar me praktikën e plotë, ju informojnë si poshtë, vendimi është dërguar për të botuar nga Ministria e Drejtësisë me shkresë numër 7575 datë 9/9/2019. Nga ana institucionit tonë, thotë, nuk është kryer asnjë korrespondencë me Këshillin e Emërimeve në Drejtësi lidhur me botimin e këtij akti. Bashkë lidhur, ju dërgojmë praktikën e plotë. Nderuar, me këto fakte të reja, kuptohet se si qeveria ka dashur të shtremëroj gjithë procesin për t'i rëmbyer Presidentit të Republikës një kompetencë që ja njeh kushtetuta, emërimin e antarit tretë në gjykatë kushtetuese. Por, unë ju tërhoqja pak vëmendjen më parë, lidhur me një numër protokolli dhe me një datë. Mund t'i kthehemi pak? Atëherë, se pa hyrë në institucion një letër nuk ka se si del. Apo është kjo është shkresa që kuvendi, sekretari i përgjithshëm, i dërgon zonjës Etilda Gjona, ministre e drejtësisë e gjykatës kushtetuese. Këtu është numri i protokollit hyrës i ministrisë së drejtësisë. Numër 75-76 protokolli, datë 9/11/2019. Kalojmë tek shkresa që Ministria e Drejtësisë i ka përcjellë qendrës botimeve zyrtare. Shikoni pak numrin e protokollit. 75-75-9/11/2019. Nga kjo prop, rezulton se Ministria e Drejtësisë e ka përcjellë për botim aktin pa marrë ende një njoftim nga Kuvendi. Dhe letra e Kuvendit ka ardhur vetëm në mbështetje të veprimit antiligjor të Ministrisë së Drejtësisë. Tu kemi të bëjmë lajfitje, jo, është më keq se kaq, falsifikim. Kështu që për gjithë këto fakte, për cilën unë ju fola dhe e përmendëm në mënyrë kronologjike sot, strukturat përkatëse të institucionit të Presidentit të Republikës po përgatisin kënë kallëzimin penal shtesë për të drejtuar prokurorisë SPAK, se janë viju se gjithë veprimet janë në rakordim, ka bashkëpunim duket qartë, kështu që është prokuroria tashti që duhet këtë fjallën dhe të thërras për marë në pyetje të gjithë personat e përfshirë në këtë çështje. Unë po e mbyll këtu, detajet në njerë janë të mërzitshme, ftoj Presidentin e Republikës për të bërë një mbyllje të kësaj konference për shtypë. Faleminderit. Afro. Ato të rekusit e. O.
Si prezidenti i Republikës po bëjmë hetus vullnetari spakut. Pa pages, pa shpërblim. E nxora zotin Derviş se mund nxira dhe kolegë të tjerë, po zotin Derviş ka qenë në çdo mbledhje të komisionit të emërimeve në drejtësi. Nga e para dhe deri tek e fundit. Beto para popullit shqiptar që po thuaj të vërtetën? Po edhe po mos betohem, unë i kanë nxjerrë dvoranit të gjithë procedurale dhe mbledhjeve, aty kemi qenë 100%. Po, ka ndonjë antar KD-je që mund të thotë se është mbledhur për të marrë një vendim të tillë? Nuk besoj të ketë, sepse antarët e KD-së e kanë mbyllë mbledhjen e tyre në datën 7/11 dhe nuk kanë marrë asnjë vendim lidhje me këtë çështje. Dakord. E flet procedurale, është zbardhur. Faleminderit shumë. Tamam nga Vlora. Tani vazhdojmë. Edhe njërë tjetër të lutem se a i flet edhe si jurist, edhe shumë mirë. Tani të kalojmë edhe njëherë po pati mundësi tek shkresa e 5 nëntorit që presidenti i dërgon kryetarit të kuvendit, avokatit të popullit, zoti Dvorani, gjithë ambasadave të BE-s që japin 200 milion euro për reformën në drejtësi dhe asaj Shtetit Bashkuar të Amerikës. Të lutem që edhe njëherë po pati mundësi se edhe ju jeni lodhur. Tani shik. Po. Puno kjo. Po. Tani jemi rregull. Tani shikoni se si punon presidenti i Republikës, dashur qytetar të Republikës së Shqipërisë. Se janë bërë një 10-20 shkresa zyrtare që në gush që duhet të respektojë rada e kushtetutës, që duhet të respektojë ligji, që nuk duhet përplasemi, që ky është i proces antikushtetues sepse duhet të ishin 12 kandidatë, jo 6 për 4. Se ishte fiktive ajo. Po presidenti toleroi gjitha këto. Aman të plotësojmë kushtet e Bundestagut edhe të BE-s. Tani, e fundit, para lajmërimi fundit, hapur, zotit Gramozruci, me shumë respekt, kryetari i kuvendit Shqipëris, avokates poplit, sepse dhe ajo me kushtetut e me ligjë, është në çdo mbledhje të KD-s dhe monitoron në emër të poplit shqiptar që gjykata kushtetuese duhet i mbrojë drejtat e tij, çdo proces dhe e kanë përjashtuar atë nga konsultimet në mënyrë antikushtetuese. Zoti Ardian Dorani, kryetari i Këshillit të Emërimit në Drejtësi, u ka vajtur në një kohë, e një letër. Dhe kjo e ka vajtë gjithë ambasadave të vendeve antare të Bashkimit Evropian që japin 200 milion euro për Shqipërinë. Dhe ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe gjithë e njofton, se është e gjatë. Kalo pak aty se çfarë kërkojmë. Të lutem, çfarë kërkojmë tek ato të nënvizuarat. Pra, shikoj çfarë thot presidenti. Pikërisht, masi ka sqaruar se si është kushtetuta. Kushtetuta e shkruar gëm për gëm, jo interpretuar. E shkruar dhe e shkruar vetëm nga Komisioni i Venecës. Dhe thot, pikërisht, për të ruajtur kushtetueshmërinë e këtij procesi dhe me qëllim që të ketë mundësinë që të shprehet për emërimin e gjyqtarit kushtetues. Pra presidenti mezi po pret ta bëj, siç bërit parë më një herë, edhe dytin. Po presidenti s'mund të shkel kushtetutën, se kushtetuta thotë që dytin e bën kuvendin. Dhe afati 30 ditor për presidentin fillon vetëm kur kuvendi shprehet, atëherë fillon afati 1, 2, 3, deri në 30 dit. Të pezulloj procesin administrativ të listës dhe praktikës, për e tjerë pse që të verifikoj, a ka penges kushtetuese dhe penges ligjore, apo nuk ka dhe do të veproj. Dhe, çfarë i thot, deri në zgjedhjen e antarit të dytë të gjykatës kushtetuese nga kuvendi, ose i pari kuvendit. Por dhe në qofë si nuk e zgjedhin, thot presidenti, apo deri në përfundimin e afatit kushtetues, sa ata mund mos e zgjidhin, përfundon të afati tyre, atëherë presidenti kishte drejt, i linte afati, fillonte, të vepronte afati 30 ditor për vakancën e ti. Ti kërkoj këshillit të emërimeve në drejtësi vetëm plotësimin e praktikës dokumentare dhe dërgimin brenda 5 ditëve të kopjes dokumentacionit për kandidatët, sepse kishte mangësira, nuk ishte e plot. Edhe që ta dini ju, disa nga këto kandidatë që kanë kaluar janë shpallet parë, nuk kanë kalu provimin e magistraturës, që ishte kush në ligjë, dakord, vazhdojmë. Ajo që betua tek noterit e lana, përshëm nuk e kështë kaluar, a kështë dhele parat e të katër. Të kërkoj, bashkëpunimin e kuvendit Shqipëris, bashkëpunimin e kuvendit Shqipëris, kjo letër është edhe për zotin Ruçi, direkte, edhe për zotin Dvorani, edhe për ombudsmanin, është edhe për gjithë ambasadat. Që të vlerësoj mundësin që të përfshi për shqyrtim në seancë plenare, brënda e kohë sa më të shpejt, zgjedhjen antarit të dytë të gjykatës kushtetuese në mënyrë që presidenti të ushtrojë kompetencat e tij si pas radhës të diktuar nga kushtetuta dhe ligji e tjetër, dhe kjo tjetër prap. Tani, kalojmë të dita e partisë, 8 nëndori, të lutem, shpejto.
Se më është zilë gazetarë. Tani, Estrada, kam i pyetje për ju, pse presidenti ja dërgon dhe kryetarit të kuvendit një të letër? Edhe kryetarit të Komisionit të Emirimit të Drejtësi, edhe ombudsmanit dhe gjithë ambasadat një të letër, nuk ka letra të kështu tek e tek. E hapu, ka dërgu letra edhe përpara, po kjo e fundit. Tani shiko që a thot, kryetari i kuvendit, ky ja dërgon vetëm Ardian Dvoranit. Po ky kur kishte merak për atë se çdo të bënte presidenti dhe s'po bëj me vakancën e dytë të presidentit, apo jo. Ky ti kishte përgjigje presidentit. E ti thoshe, zoti president, ne si kuvend mendojmë që ty nuk të pengon asgjë që ta bësh të dytën, vazhdo ti, apo jo. Se presidenti respekton, i tregon dhe kushtetutën, i tregon dhe ligjin, i lutet për bashkëpunim në bazë të parimit të lojalitetit të kushtetuese, bashkëpunim të lojalitetit kushtetuese të tjerë. Ky i thot vetëm Dvoranit datën 8 nëntor. Ore ç'a bëhet ose s'di gjë? Si s'di gjë? Për letrën që ke protokolluar vetë ti, që ka dalë në media, se kishte dalë në media letra përveç se ishte protokolluar, apo jo? Si e mendoni ju? Tani vazhdojmë përgjigjja që i kthen në Dvorani, se ky thot ore ç'po bëhet me këtë. Dhe ky në fakt ja kërkon nga komisioni i emrimit me ndërsi, jo nga Dvorani si person. Jo ti si kryetari vetës, po këshilli i emrimit me ndërsi thot se Dvorani është një zero në raport me vendimarrjen. A ishtë një nga nëndë antartë e KD-s, a ishtë vetëm një korrier, mori vendim KD-ja, edhe për të botuar në faqin gjukatës lartë, KD-ja merë vetë vendim, si që keni parë. Pika 2, kjo vendim botohet në faqin e gjukatës e merë KD-ja, jo Dvorani, jo më për gazeta ndhe që zbetë fjallë gazetës vërtare. Tani kalojmë tu tek kjo tjetra. Kjo është përgjigje Dvorani, po, kalojmë fund? Apo në fund fare, po, gjithashtu akte? Po. Tani, si që i thotë këtë, nësë i referohemi ligjit, thotë, prit, duke qënë sa fati 3 editor, thotë, i parashikuar nga këto dispozita, përfundon në datën 7.11.2019, ditën e sotme, ku shë caktoj këta fat për presidentin? Ky shë fati Dvoranit. Sepse, këshillim i rëndrici, i miratoj si pas rënditjes, miratoj president, parlament, president, parlament dhe në indit. Pse nuk i qoj kënë indit të gjithë? Sepse parlamenti e ka 30 ditë me kushtetut detyrimin, ndërsa presidenti e ka me ligj, e ka shumë pak. Dhe po të vini një ditë si që vendosi qili, që kjo e shkeli këtë gjë, dhe bëri një lojë tërsisht personale dhe poshtë, si që po e shikojnë gjithë shqiptarë dhe po të meron edhe ndërkomtarë e ndershëm dhe me integritet, tani që po i kuptojnë të gjitha këto gjëra, sepse nuk do të kishë mundësi që t'ja vildhin presidentit në këtë mënyrë mafioze, se s'mund bëjmë mafia diçka më shumë, se tha të bëj leckë kushtetut në vëndit dhe të bëj leckë gjukatën kushtetuse të shtetit, kushtetuta është gjukata kushtetuse. Një vënd pa i gjukatë kushtetuse, si pas kushtetutës dhe me integritet, nuk ka kushtetut. Kushtetuta përsa është një copë letër që kam bërë këta, por këtë çështje do ta zgjidhim. Dhe këtë në gjitha këto mashtron dhe thotë këtë nuk kam parë gjë, unë thotë akoma në webin sot, te president, se ky Dvorani unë i bëj letra her pasere këti KD-s, ndërsa ky për të ditur vullnetin tim, kur ai di shumë mirë dhe i kam thënë përpara edhe KD-s në datën 7 që kjo situatë ka ardhur nga veprimet e keq menduara, të keq organizuara me qëllim nga Dvorani. Pra, spostimi i ditëve midis presidentit dhe midis kuvendit, kur nuk pas ka rëndësi radha që përcakton kushtetuta. Kam i pyetur për ju dhe për gjithë shqiptarët. Ky që komunikon konfidencialisht ka shumë me zotin Rruçi, kryetarin e kuvendit, apo jo? Sepse këto shkresa këta s'mi dërgojnë dhe mua, siç u dërgoi unë, të gjithë apo jo? As avokatë popullit nuk ja dërgojnë këta. As ambasadave nuk ja kanë dërguar këta. Pse Dvorani nuk ja çoi të parit parlamentit? Apo jo? Dhe pastaj t'ia sjellte presidentit, kush pas ka rëndësi radha. Jo, radha shumë e rëndësishme. Ata donin që presidenti nëse do të shprehej, para se të shprehej kuvendi për të parin, pra edhe për të dytin, të thoshin, o, zoti president, ti shkele kushtetutën, kështu që emrimi jot është i pavlefshëm, dhe kishin tërsisht të drejt të abërni këtë gjë, dhe tani ta të regon ulusiu ty, se shtot një shkele tjetër serioze e kushtetutës në Komisionin e Estradës, si që din gjithë shqiptarët. Pra, qa i thot ky, si pas kësaj, vendimit i bje kjo. Qo edhe njëherë tek data 22 tek vendimi i gjykatës, tek botimi që është bërë në faqen e gjykatës lartë. Që edhe njërë të lutem, 4 vendimet. Po, pra i thot kjo konsiderohet si pas këti. Që edhe njërë.
Po çaj ishte kjo, që konsideron kjo me mëndjen e ti dhe të partis, organizatës partis, Ministri Drejtësi, Kuvënd, edhe Gjyqësori Pavarur, që është Vorani, kjo ishte organizata. Tani, kjo thot, që kjo që është këtu, që është fiksi që është këtu, është botuar dhe në gazetën, në zyrtarën nga sekretarja e përgjithshme, që kjo është botuar si këto treja me qëllim që t'i kalojnë institucioneve, por si pas radhës, pra jo president, president, parlament, president, parlament, pra kjo e quaka e konsideroka ky si pas qefit ti që qenë ka zgjedhur antare e gjukatës kushtetuse, sepse presidenti nuk e shfrizoj 30-qi, këtë 30-qi. Presidentit i filon 30-qi në këtë rast vetëm kër kuvëndi zgjedh të parin. Atere filon 30-dit për presidentin. Kushtetuta nuk ka dy vakanca pra si institucion. As për presidentin, as për kuvëndin, as ka një, pas një është e përcaktuar shumë qartë në kushtetut dhe ka bërë Venecia. Dhe radha shumë e rëndësishme në kushtetut e ka shkruajtur Venecia, që këta e poshtrua në thirën, edhe një ditë para se fillon takimet, i thanë në ligjin për betimin e lanës e bëmbrëm, kështu që i lutem për ato pyetjet që u bën për ligjin, mos i përfshini kur t'i jepni opinionin, dhe ka thënë Venecia saksisht të gjë, ka shkruajtur Venecia. Është shumë e rëndësishme, ka thënë, radha, për arsye, sepse mund qëlloj që presidenti dhe majoranca në parlament mund t'jen një linjë politike. Dhe kjo do thotë që ata mund t'i mbushin 6 vëndet e para në gjykatë kushtetuese, krijojnë korumin shumicën e dur, bëjnë çfarë të duan në një regjim, po themi, partiak e kështu me radhë, prandaj është shumë e rëndësishme që të jetë gjithmonë e balancuar. Jo vetëm 3-3-3, por edhe si pas sekuencave. Tjetër, Venecia dhe kushtetuta në raportin president, parlament, kuvënd, je prioritet presidentit. Se po të ishte ndryshe, i jep të kuvëndit, thoshe kuvënd, president, gjykat e lartë. Dhe kjo ka i logikë, sepse presidenti është garanti i fundit për para gjykatës kushtetuese që është garanti suprem i kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Jo të më kaqë, po jo më kotë kushtetuta dhe Venecia i ka dhënë me kushtetut edhe ceremoninë e botimit presidentit, jo vetëm të tre antarëve që zgjedh presidenti, por dhe të atyre që zgjedh kuvëndi, që zgjedh edhe gjykata e lartë. Pra është edhe një akt i verifikimit të integritetit tyre dhe të rregullueshmërisë të gjithë procesit që ka ndodhur nga organet e tjera për të zgjedhur antarë të gjykatës kushtetuese. Pse? Se gjykata kushtetuese është kushtetuta, është garancia e sovranitetit e integritetit të shtetit, të gjithë interesave kombëtare, të gjithë interesave publike dhe gjithë interesave dhe të drejtave kushtetuese të çdo qytetari të Shqipërisë. Tani, se do kemi punë tjera, kemi fakte tjera, është grupi kriminal është edhe më i thellë se sa e kishim menduar ne. Kjo këtu, falenderoj atë organizatë shoqërisë civile, që kishe bërë një punë paraprake, është harta institucionale e shtetit tonë sotë, që me kushtetut është shteti i së drejtës. Por praktikisht, ju e dini se në çfarë situatë jemi. Ju e dini që çfarë është kjo ngjyra madhi. Apo jo. Dhe këtu janë gjithë institucionet, këtu është ekzekutivi, qeveria, bashkit, pushteti lokal, gjithë tjerat, këtu është legislativi, parlamentin e dini se s'ka nevoj, t'ju them në një gjë më shumë. Pasaj këtu kemi gjithë thotë të gjyqësori, drejtsin, këtu kemi median, këtu kemi ligjin anti-KÇK, që vë në thundrën e policisë që duan ata, se ne duam policinë e ligjit dhe të shtetit, apo jo, i vë gjithë institucionet e reja të hetimit, këtu kemi ku jeni ju, aman, që e dini se çfarë mjeti përfaqëson, kemi ligjen antishpifje që është denoncuar nga Këshilli i Evropës dhe nga të gjithë ju e të tërë në Komisionin e Venecës, këtu se që ka ngellur dhe një drejq belaje këtu në fundfare, apo është presidenti, dhe kërkojnë t'ja marrin kompetencat kushtetuese me ligje anti-kushtetuese, me qënë se nuk ja morën me këto mënyrat mafioze të faktit të kryer si pas shtetit të propagandës. Pra, ka ngelur edhe kjo kalaja këtu që të bëhet gjithë Shqipëria ma vi, nga kushë.
Më vjen keq ta them këtë, po më duhet ta them. Se i kam përlajmëruar shpesh. Nga ata që bën Shqipërinë mavri për 50 vite tëra në një regjim që edhe me Korenë e Veriut vështirë krahasohet përse takon të drejtave të njeriut. Ju e dini shumë mirë se përpara 32 vjetësh, kur Rumania, përmes revolucionit demokratik, i tregoi vendin që meritonte Tiranit saj dhe Shushunjës së saj, Elenës, në Kukës vareshin dy poet. Ndërsa në Sarandë të rriqeshin zvarr 10 ratrinj pse kërkonin ta gjenin lirin diku tjetër. Kështu që Shqipëria nuk do të bëhet më kur as mavi dhe as mavri. Do të bëhet kuqezi, duke filluar nga këtu ku është, edhe gjithandej. Ndaj në 2 mars, më zgjoni ato mashtrimet e atyre që ka hyrë të merë nga popli, se po t'i donë dhe popli e shumë bënin zgjedhjet lira e demokratike, dhe nuk asgjësoni logaridhënien e poplit në çdo nivel. Ja, kjo është logaridhënia, kjo është logaridhënia. Kjo është logaridhënia. Njerëzit kanë ikur që s'kan paguar një faturë dritash, apo jo, kanë vajtur në burg, apo s'kan vajtur. Ndërsa këtu, rëmbehet, vidhet, në mënyrë mafioze, duke dhunu kushtetutën, duke dhunu ligjet, duke bërë falsifikime të rënda shtetërore, ku është i përfshirë gjithë parlamenti, se nuk është se parlamenti nuk i dinte këtë gjëra. Parlamenti ka ditur se gjitha këto akte kanë qenë publike. Edhe kështu me radhë, sepse kanë kryer den që shqiptarët sikur janë lodhur edhe sikur janë dorëzuar. Por këta nuk e din akoma se ky është i popull shqiponjash dhe sorat kur nuk do të bëhen Shqiponja dhe Shqiponjat do mblidhen gjithë këtu në 2 mars për ta bërë gjithë Shqipërinë kuqezi dhe nuk i ftoj këtu un shqiptarët për të ardhur për president. Presidenti është në rregull, s'ka asnjë shqetësim as merak. Për veten e tij, aq më tepër për Ilir Metën. Un i ftoj për fëmijët e tyre. Sepse nëse se Shqipëria kështu sot kemi shpopullim, jo largim. Se në qofë se sot ikën një malazez, nga malizi ikën 11 shqiptar nga Shqipëria, i dini jo për. Qofë se ikën një serb, nga Serbia ikën 8 shqiptar. Qofë se ikën një nga Kosova, këte ikën 5. Të marrin këta të rëmbejnë në njërë mafioze, edhe gjukatën kushtetuse, ku i janë të gjitha të drejtat e çdo qytetarit të Shqipërisë, pra të mos keni mundësi as të ankoni, jo më të afitoni të drejtën, ju e kuptoni se çfarë ndodh këtu. Ndodh pikrisht ai projekt që synon kapja shtetit dhe grushti i shtetit, dhe ky është vetëm grushteti dhe asgjë tjetër, që të kemi një Shqipëri pa shqiptar. Po pastaj s'do të ketë as emër Shqipëri, se këta që janë ndërruan emrin stadiumit Qemal Stafa, janë ndërrojnë Shqipërisë sa herë të duan, për shkak sepse nuk u ka mbetur asnjë ndjenjë shqiptare dhe asnjë shqetësim dhe dhimbje për këtë vend dhe për gjithë të popull që vuan prej vitesh dhunimin dhe poshtrimin e rilindjes, jo të Partisë Socialiste. Sepse Partia Socialiste ka bërë Shqipërinë me kushtetutën më demokratike në vitin 98 dhe ka votuar mbar populli shqiptar. Po këto vetë janë shushunjat e Partisë Socialiste, që e kanë asgjësuar, edhe atë parti, që ka qenë një forcë madhe, që i ka dhënë shumë Shqipërisë. Dhe unë do të argumentoj, jo me retorikë, pse kemi të bëjmë me gjysmë parlament, po me fakte, sepse kemi ko, për ditë do kemi konferencë shtypi dhe në datën në 2 mars, me fakte të tjera, dhe përse janë dele deputet. Unë kam shumë respekt, po gjërat tila, kur nuk mund të ndodhin në kuvendin e Shqipërisë, po të paktën disa vura do dilin e do thonin, ore ku po çëm ne këtë vend. Kështu që nga 2 marsi Shqipëria fillon e bëhet kuqezi, siç e duan gjithë shqiptarët, siç ka qenë jeta e mot e siç do të jetë për gjithmonë. Faleminderit.